Të viktimizoni në grup. Viktimizim, tregon fytyrën të timën. Ja ku e kam. Ja ku e kam. Po, po, e tregon. Po, po, tregon shumë mirë. S'ke faj ti. Sa herë qeshesh me atë ti tregon fytyrën tënde. Shumë mirë. Na bën një gjë për qesh. Eksakt. A ha ha. Ha ha ha. Ja. Ha ha ha. Hajde, komando, komando. Hajde, se s'di me bo çka tjetër, mu komandu nga xhepi. Ju bashkoj veza. Dashun komando. Ajo veza si duket. Ishte vezë binjake, ajo, edhe një ti, një ai u bë bashkë. Ke mendim ti, komando nga gjithë. Grupi veza. I bashkoj veza këto. Ishte vezë magjike, jo? Një në kokë kësaj, një në kokë ti u bën shok ngushtë. Po. Shpërqeshur. Po, po deshe edhe ti na bashkosh në shoqërinë tonë të re. Po bashkohu edhe ti te niveli i lartë. Bashkohu te niveli i lartë edhe ti. Te cili nivel po te jo? Niveli që prek familjet. Se priti kush tjetër. Prek veset dhe rehabilitimet, prek dramat familjare, prek motrën. Viktimizimi. I thash. Apo që? Çfarë sjellje? Po bashkohet, po bashkohet viktimizimi. Po si e qenë këtë sjellje? Që u mërzit që si erdhi shoqja. Ajo do me më dalë kundër mu, po jo nëpërmjet atij, se është turp për ty. Unë dal kundër, po të erdha dje unë ty vetëm. Mos i del zot. Po jo me atë, jo me atë se nuk të rri, nuk të rri, beso. Ore, unë këtu Ti bëj çfarë dush. Rri dy ditë, po. Si? Për ta nxjerrë nga vetja, këtë pijanecin është shumë kollaj. Shikjo, e dëgjon çfarë thotë kjo. Dy ditë nga vetja vetë. Thotë mua Miki. Po tham, tham o zemra, se edhe nëse dal shtunën, se s'do jetë kështu. Po dhe nëse dal, ti javën tjetër njësoj. Kështu që unë dal me fytyrën time si kam edhe ti del me tonën. Ku kemi bërë zero, zero me bisht. Ku kemi me xhuf. Zero me xhuf. Po ti në fakt Po pi I ka Miki se s'merrem fare me ty se ti Ole, se ti kam thënë 100 herë. Qa jam unë? Qa Ti kam thënë 100 herë. Qa jam unë? Ti kam thënë 100 herë. Ti kam thënë 100 herë. Qa je? Di ti shumë mirë se qa je. Do t'japi kafe ta respektoj. Qa jam unë? Thuje. E di shumë mirë qa je. Thuje, qa jam unë? S'ta them, nuk do them. Unë e di shumë mirë qa jam, s'kam nevojë me ta thonë ty zemra. E di dhe ti shumë mirë se qa je. E di shumë mirë. Jam Mikela, edhe jo Ola. Jo, e kam Mikaela, jo Mikela. Jo, jo, se kam as Mikaela. Mikaela e ke. Kështu korruptohet, me i me i kompliment në mëngjes. Kjo është taktika jote. I bëj kompliment mikit edhe Migena. Bele fytyrën e kam pasur Mendon se e njeh botën e femrave ti dhe sa mirë e bën sot shpirt. Të shkoka shumë kjo bluja me këtë. Kush flet lakuriqi natës? Edhe korruptohen vajzat.